kënaqur të gjithë, vazhdojmë këtë atmosferë sepse kemi kënaqësinë të bëjmë falënderimin më të rëndësishëm të mbrëmjes. Është fjala për sponsorin tonë kryesor, AMC. Faleminderit AMC. Vazhdon konkursi barsaletave dhe kemi dy fitues për këtë javë që kanë fituar të dy nga dy bileta portokallie. Po, që do të vinë këtu dhe ta shikojnë këtë spektakël, show, këtë varieté live. Javën tjetër. Javën tjetër, sigurisht. Do na tregosh në barsalet? Barsaleta, një nga barsaletat. Burri dhe gruaja. Gruaja thot burrit: "Së vjen zor, më. Gjithë to lek harxhon për alkol, për të pirë?" Po do ti më grua, së vjen zor, gjithë to lek për parukeri harxhon? Po unë harxoj që të dukem e bukur ti. Po dhe unë prandaj pi që të dukesh e bukur ti, thot.